Pas trofeut Koqe që u zhvillua javën e kaluar, tashmë rrallë takon kamionet kombëtare të ciklizmit, qerë dhe veprimtaria më rëndësishme kombëtare e vitit. Në kalendarin e këtij aktiviteti dyditore është kronometri individual që do zhvillohet ditën e njëjtë ndërsa të prenderit gara rezistencës. Dy ditë gara që do përmbyllin një kalendar veprimtarish kombëtare shumë të ngjeshur që ka nisur nga marsi dhe përfundoi në fillim të korrikut. Vllaznia këtë herë nuk do ketë një përbërje të plotë, pasi këto gare mungojnë dy ciklistë të saj kryesor B, Çarparastrit Kronain, ka pasur një dëmtim në shërbimin e ditëve të fundit dhe po ashtu Samuel Bajrami që u dëmtua nga një rrezim në garën e Korçës. Në këtë rrethanat e dy ata nuk do kenë mundësi të marrin pjesë në garën e kampionatit. Për të dhënë ekipin në një vend të podium me gjetë me Bruno Kolën, Defrim Lollën, Marcello Kolën dhe Matteo Bala, Vllaznia do synojë triumfin në garën e 23 vjeçarëve, ato të juniorëve, por dhe kateteve. Kjo nuk dhe spa kelet, sepse në kampionatin kombëtar marrin pjesë dhe ciklistë shqiptarë të cilët garojnë për ekipet e huaja në vende ndryshme të Evropës, gjithsesi shkodranët, fal përgatitjes shumë të mirë që kanë bërë nga fillimi i vitit dhe deri tani, do tentojnë suksesin.